Janata edhe i sjellim këtu në alarm, sepse në fakt edhe sot do ta kemi një intervistë të tillë, një lidhje direkte nga Gjermania, do ta kemi me një nën bashkë me të birën e saj, të cilët janë kosovar, po që jetojnë atje, edhe që po realizojnë video në TikTok, ku madje janë bu goxha të famshëm. Videot e tyre bashkë kanë marrë me miliona shikime, bile një prej videove që ka marrë më shumë të më duket janë 4 milion shikime. Imagino, do më thënë, 4 po, milion shikime. Është Nino, djali i Luljetës, i cili bën video bashkë me nënën e tij, ku zakonisht ajo pyetja kryesore është që tregoj thuj një nënë shqiptare që s'din me gatu edhe me pa që shragon ajo. Edhe të tila, të tila, ka të tjera. Veç e mirë papuqen, do më thënë. Po, papuqen, definitivisht. Ose na heri a fut ka një shuplo ka fundi, se që apo keshën me nefe. I përshëndesim shumë Luljeta Gashi dhe Nino Gashi, të cilët i kemi në një lidhe direkte. Përshëndetje, mirë mëngjesi. Mirë mëngjesi, përshëndetje. Si jeni fillimisht, si jeni me këtë mëngjes, që shë keni energjinë? Mirë këtë rregull, për gjithmonë. Si gjithmonë, na vjen mirë shumë, në fakt, shumë keq që nuk ju kemi këtu në studio, do kishim shumë qef, po ja, kjo largësia, gjithsesi ju kemi me Skype. Tashmë ju jeni bërë shumë viral në TikTok, apo jo? Keni shumë video, miliona klikime dhe njerëzit ju duan me shumë gjasë, ju komentojnë në gjitha këto. Na tregoni pak si vendosët që ta hapni TikTokun, fakt djali dhe pse u përfshi dhe nëna në këtë mes? E ti frage me... Ja? Ja, so të më tanë, wieso, wie kamst du auf die Idee? Ich sagte nicht, ich habe am Anfang mit Tattoo-Videos für meinen Körper und dann irgendwann, weil ich schon immer so verrückt war im Kopf, wollte ich schon immer so mit meiner Mutter irgendwas machen, weil wir einfach eine ganz andere Beziehung haben als andere. Bitte eine Sekunde. Kaffilum, ich konnte rupen wie Saturn, ich muss nur kompliziert sein, dass ich kacke, oder dass ich komme die Ohren, dass ich noch ein Schiebtore, schon noch ein Kupptoi, mit Punkt Kaffilum TikTok, die Kuria kann sie mit Lieren, nicht mit Tieren schon. Ka fillu me më ngutë mu, me më gjithë dhe në momente kur unë jam nashta e lodhshme, me më qitë do pyqe që së më pëlqenë, si kur në unë shqiptarë që shqiptarë, edhe pse të vite këtu e kom karakterin shqiptare edhe gjithë atyra ashtu, e kështu ka fillu. E tradita dhe me thënë nuk mungon, ti vazhdojnë ti kesh ato regullat e tua për djalin, apo? Cila është videoja ose pytja që ta ka bu që t'ka bu mas shumë t'i nervaz? Se e kom po që gjithë mund në fund video e ja fut ka një shuplok shtu për mrapa. Po njo që t'ka bu mas shumë nervaz edhe që ndoshta je i dhnu me njënën. Nuk kemi në i dhnu me njënën në atë moment, apet sa vet pajtohëm i shumë shpejt se në njëm, e kom zemrën shumë t'lik, si kur në onë atë tunë atë që shion. Puna është, ma mërmenja se një video kur më ka përbuk më ka qi diqka keq. Se të jetë një shok, në onë atë shokut ka përbukën ma mirë se unë, a diqka më s'ka bufësha. Qashtu është, se e kam po. Ta bojmë qartë që Nino, në fakt nuk e din edhe shumë shumë mirë gjuhën Shqipe, andaj për vendosë që me folë gjermanisht, e pas taj Luljeta është aty që me e përkëty. Mirë, Nino, që shjen di në fakt kur videot fillun më bu virale, me atë sa pashu në TikTok, në momentin që ki fillu me bu video me nanën, atër edhe shikimet janë rritë, edhe komentet janë rritë, edhe njerëzit i kanë shiku shumë më shumë. Wie hast du dich gefühlt, wo die Videos so hochkamen nach und nach und wie viele Menschen Likes geschickt haben? Sagt, es war total komisch für mich, weil ich stehe morgens auf und auf einmal, ich gucke auf mein Handy und Millionen Leute schreiben mir und Seiten posten mich. Das war total anders, komisch einfach. Nuk e ka prit këtë sukses, si e ka rritë rritë ashtë, po vetëm ka fëllu pa kërfa në qëlimi, e në më njësë kërës gju, e ka post, shka ka ndodhë, normal që është i lumë të rejknaqtë. Sagt, ich konnte gar nicht so, ich habe gar nichts mit meinem Handy gehalten, ich konnte gar nichts machen, das war sensational. Këtë e kuptum. Ta fisim pak Ninon prapë, se po e bëmi për këthis këshu, cilat janë ato gjëra që të pengojnë më te për shumë në traditën që e ka mami jotë në këtë rast? Hastu etwas, was dich in mein tradicion shtërt in diese ganze... Gar nichts. I love Albanian and yes. Ok, do me thënë, s'ka është gjithë që të pengon qartot nëna në regull është. Mirë po, janë disa sende për shemull kur kjo telefonon në ora 11 natës apo 12 dhe thot hajdin shpi, për shemull. Që
eigentlich, wenn ich zum ersten Tag komme nach Hause um 11 Uhr nachts, ob dich das stören wird? Gar nicht. Sag denn, ich muss immer auf meine Mutter aufpassen und dann komme ich halt um 11 Uhr nach Hause, ist kein Problem für mich. Massimo mi skobur posat, no kosz mi ci pesat pasz kto kto. Për të ato jam. Tregom pak, Luljeta, si kanë qenë ndoshta komentet edhe të familjarëve, edhe të afërme, shoqeve tua, pse ju edhe shoqërisë të Ninos, pasi që i kam po videot e juve dëve bashk. Normal që në fillim, ka me fasu se me të vërtetit, është të inqizu videot pa ditu në heqë. I gjonë dhe momente se punoj shumë e kom salonin në shpitem, frizirë kjom, që 18 vite kom salonin këtu në shpit, e jom e angazhume, prej më gjesi dhe rimbronje, nuk kom ku për disa sene, e këj gjonë dhe momente kur jom e ljo me pak nervozon, normal, e ashtu kështu kër punon një tonë ditën, e është pak ma ndryshe, e do ditë, kur më sirën shoqnia, familja, të jenë TikTok, unë e s'kom besu, se se kom ditë, unë e s'kom TikTok privat. Po. Kur më thanë, Luljet, qka është puna TikTokët me ty? Unë, he, qysh? E tani realizohë, është qka po bënke me mu? Disa pre video po i shohim edhe në ekran, në fakt, këtu të këne. Ju të dy normalisht kuptohë që keni një marrëdhënie të mirë njëri me tjetrin si nën e birë. Po, a ke menduar që t'ja kthesh në njërë hakun, që t'ja kthesh ato që t'i bënë? Nuk është më t'i thash motrës. Ta shka është të mbon një në mu, ka marrë dita që këmë një akthi. A do në mi akthi dhe ti për mes TikTokut, apo do me gjenë mënyrat të tjera? Jo, nëse një akthi, akthi unë për mes TikTokut, këti në ta e ditë këheqë. Okej. Ta pysim pak Nino, Nino, atë përzijet në njerë nëna në punte të dashurave përshemë, kur është në një vasë që ti e pëlqeni dhe... I'm Geliebten. I feel you, bro. E këri qitë pyrtje se kjo më ngutë gjithë mund, përshka kësemnave, si ko, nuk e pengojnë. I thëm, e këmë rritë djallim, si kur vajzën, si kur djallim shumë të lirë, si jem bo, jo si kur nonë që jem, po jem i edhe shukë me ta. Po. E shmirë me gjithë një lidhje, si kur me kom prindë edhe mu shoqnu me thmi se si shoqnu është të thujnë të vërtetën. Që nuk ki shonca mu shoqnu, nuk i din gjithat për e thmis. Ja, ta pisi pak... Rritë ndryshe, menoj pak me boma ndryshe me thmin e mi, për shkak se i menoj nashta ka ma shumë sukses për shumë gjona. Edhe këmë, Ninoj ko drejtat me pru femër të shpia, me të datë është i shoqnu, e qka bon privat nuk i përzina, dhe zdu as mi përzi, po këtë një punë kom qef me ditë si kur të e vendos për jetën e vetë, kom qef me ditë me konë qysh. E këmë gucë kanë herë në thëtë, këmë të apru një serbe, mam të shpia. E si reagon ti në ato raste? Zak ti në vendi ajnë alban që trofë me shabë, një zonë dimi të suvim. A ne se këni në shqiptare për mu, po dhe ti në bimë anë. Me thënë ti e do nusë në shqiptare, nuk ndrohet këj liqë. Nuk kam për... është para nacionalitet ajo vojzë e ka, se në vetë i kom fëmin me italian, me cilin 16 vite jam konë martume. Në ka shku vetë në 16 vite, jam konë e reshtë, atë në djeqare, për ato s'kom probleme, po kom qep me konë kujdu më tërë. E tradicionin që shemë mojone, kësha posë dëshirë dhe edhe reja jame me vazhdu. Ja ta pysim pak një, në si me ndonë kjo kur i sjellë vajzët e shpia edhe reagimet e tua, për shemullë. A është në siklet në do njërë, a ndijet kështu, apo është shumë ratë? Vishullë se dhishtë në të medjes në hotë kjepin. Asë në, bisu komisht ora bisu ganz cool? Zaktin, ich bring sowieso an sich nie jemanden mit hier nach Hause, wenn dann die richtige, aber wenn dann natürlich komisch, weil du bist die einzigste Frau hier und man muss ein bisschen Respekt haben auch. Aha, po thëtë që nuk i bi femna të shpia, edhe ashtë kështu ju, dhe të kune bini femna të shpia, dhe me kone vërteta, dhe me kone ajatë si të martoj, po se kom respektin për i momit. Sag ich, treffe mich dann eher mit den draußen. Da ja, ich kann nicht kommen und ziehen, ich kann nicht ziehen, ich kann nicht ziehen, ich kann nicht ziehen. Nonën dhe më thonë dënë me lurë në hatë, mës me pengua të të shpia, si dhe mës me qenë se paske dhe vendin e punës atë. E vërtet është. Ndërko, na tregoni një moment bukur që keni ju të dy, do më dhëmë përveç këtyre videove humoristike e gjitha,
Marrëdhënia juaj duket shumë e mirë, si shoqëri, domethënë si shok-shoqe jeni tashmë, apo? E vërtetë është për mua sikur mam, mami i Ninos, për mua është momenti më i lumtur, më i miri kur të ka ky diçka kur bisedojmë. Kur s'ka më në punë, kur s'ka kur shkollë, e vjen në shtratin tem, edhe marr sikur fëmin e vogël që kam marrë para, e bisedojmë. I bisedojmë të gjona se jemi qetësum, s'kemi stres, s'kemi kurgjëveç, kjo është për mua momenti më i mirë. E për Ninën për jaqes pyqen. Basi së pyqen së moment, të shimë një ndje, për mishë basi, zë kushtë në mitë anë, vëllë të shonë grozë bësin, betën dhe për kështë shprejshë pyqen. Për këto është shoqënia jonë, edhe pse jam mam e ka respektin te one, po prapë se prapë jo metë po më thëtë e re, shumë falëndirë të je. Jemi të je, mami ma i mirë prej tjerëve shoqëni që i kam edhe ma që i e lirë për gjithët. E kemë atë nërë gjëzemë në gjësa, për shumë. Vaktim të mësë loka, apo vejnë Stefan kom të në... Jam e lirë, po kur të më vjenë momenti që e te praj, edhe mundet mami me ka ndryshe, që kjo shumë përshkëtësishme për moment e tu. Diçka tjetër që vrejet pa dyshim në video që realizoni, po edhe tash po e vrejmë është se i kushtoni shumë rëndësi dukjes edhe dukeni në fakt shumë bukur, nuk t'i vrejmë as vjetët. Tregom për Ninën, po edhe për ty, pse jo, a ka pos komente për nanën e Ninos në ato video që i keni posu? Ti e kumë pritë, e për këtë punë kam pos pak, jo cikrime, po mas s'kesimi morë vesh bashkë mirë, unë dhe Nino. Kjo ka një moment ku mam tha po janë shumë njerës të vjetër cilë të pëdojnë ty. Unë i tha që të lejtë nuk është problemi, nuk du, tani dulë shqiptari. Atëri Dela i Damari. Ja ta pysin pak Nino, në ndijet në një këshu gjelos ose mbrojtës në fakt për ta mbrojtur në. Po s'kemi probleme, kemi bisedu, kjo ka kryu edhe krejtë në regullisht. Vetëm ta pysim edhe Ninën se mduket nuk unë të gjupy tjatë që t'ja përkthesh, a bëhet a indo njërë gjelos në thojza apo mbrojtës për nënën? Bistu manch ma i fëzyrë që unë ajnë bëshitësa gegëni bëta në mama? Ja, 100%. 100%. 100%. Ska nevoj mjau për këthi. 100%, se ka do momente kër është gjelozia është jo gjithë gjelos që nuk ma donë mu të mirën, s'ka dëshirë që t'jemë unë mirë, po gjelos si mbrojtës, si burë e një në vetën, se është i rritun, i bonis të një vite, edhe është normal se masi se kom asë një partner këtu në shpe, kjo është aj që e kërë një farë një pik, një detyrë se me mbrojtë momen, edhe unë e kërëtoj, po bise dojnë për gjithë shka. Jo, është një gjë e mirë, se di a shkoni në përmbrëmje këshu klab, besin dhe bashkë, nuk di si e ti për që më në këtë rast, a i ke qef ti frekuentosh këto vende, po a i shkoni në një këshu si më qef tas Ninos? Nëjse të ashtë në basë që cizësoj koronës, që 2 vite këtë në bëllë të jëmë, s'kemi pas shansa, unë për veti shkoj e valzoj, kom shumë dëshire dhe du valzimin, edhe bashkë në i klub diqka që shkojmë, kjo është Nino është krenar, në katë, vetëm ashtë të kështu nuk i je kësit për meje, të mami, me kam. Tu vëshku, Nino. Pyte pak Nino, Nino, si ndjesht ti që je bashkë me mamin aty në klab, jeni gjithë tri, mami është e këta vëllinë atjetër. Si ju duket shokve e shoqeve, kur shkon bashkë me mamin atje? Vend ishë një dja oski, një në klub, ura zë, vi filë të tishë vendi mama me tjë zë oski, të në zë djanë në kokënë, dhe. Vi security. Kuptuam s'ka nëvoj që ta përkthejmë, e në fakt kjo marrëdhënia juaj nën e birë shumë, jep shumë energji pozitive, se ne këtu kënaqëm studio edhe po e shijojmë maksimum. Tash më ju do të vazhdoni me video të tjera në TikTok, apo jo? Nino, si e ke planin? Was ist dein Plan, was Videos betrifft? Wie geht's weiter? Es ist schwierig mit der Zeit immer was Neues zu finden, womit man hier die verarschen kann, sage ich mal. Aber ich werde mich dann halten und mal gucken, wo der Weg hingeht. Aber es werden Videos auf jeden Fall kommen. Nur mit der Zeit, alles mit der Ruhe. Nino, was hat Videos kann mir doll tira? Ich pack stier Idee hat mir post. Ich kann
tjetër. Edhe problemi është ashtë ti dioni që ka po bënë këmë mu, edhe kjo e kota është këtë tem, se s'ka shonë, a ka të fejtë me më shtimë. Në momentet tua. Po, tonë, tonë, një. Dhe në valë shumë ima zu volte, ma në influencë, was Leute zum Lachen bringen, das war schon immer so, sagte als Kind wollte ich immer so eine eigene Show mal machen auch. Si kur fmi, kur ka qenë, po thët Nino ka pos dëshirë diçka me bon këtë drejtim, me inqizu videos, me koni njoftur, me bo diçka për jetë, njerëzit një pupërm për me kesh, për jetë, për gjithë qka. Pak e ka rritur së fundmi edhe me TikTok-un që është një platform shumë e mirë për të tila video edhe pse ose cilit është prej vetën e vetë. Qëfar do të pysun, ju keni arritur të vinin Kosovë gjatë kësaj kohë pandemi, apo ka qenë gjithë shka mbyllur? Ka qenë gjithë shka mbyllur, ka qenë se ketë me në vetë në Kosovë, një javë, a një pohur, da? A një pohur, ja. Një javë ka qenë, unë me të vërtet ju, 2018 në herën e mëramë kam qenë në Kosovë, një atë hirështë ju. Ka kam përpushime këtë vetë me arë në Kosovë, pëse ju mësë me ju pasë edhe fizikisht këto? Të me thonë edhe 2 mujë, si nashta kemi mundësi për shkatë koronës e kemi drejtim me dollë. Me të vërtit, mundet me ndodhë kjo. Mirë, na në fakt me zi përpresim i po ato video tjera që i keni gati, po me zi përpresim edhe ty Luljeta mi abu videot Ninos, që ato po përse i kanë me qenë shumë edhe ma që sharoke se këto që është duke realizu Nina. Qka bjen jetë edhe koha. Ndërko të apysim pak Ninën, a i ka ardhur shpesh në Kosovë, dhe në tania, po e qëfar i pëlqenë këtu? Se me sadim nuk ka lindur këtu në Kosovë, ka lindur në Gjermani. E vërtet. Was gefällt dir in Kosovo? Wie oft warst du in Kosovo? Sind die Fragen, was ist da schön, was ist da anders? Also, wie oft ich da war, mindestens jetzt 3 Mal war ich schon da. Und ich finde die Leute, wie die sind so locker wie in Deutschland manchmal, weil auf gut Deutsch, alle haben so manchmal einen Stock im Arsch, sagt man das so. Aber die Leute sind locker, die sind alle so cool drauf und alle sind, die nehmen dich direkt ein und egal wie du bist und so. Nino ka qenë 3 Herë në Kosovë, kjo është thoi jem që ka qenë vetëm 3 Herë në Kosovë, po nuk është kjo është diçka tjetër. I pëlqen Kosovë këtina jeta, rinia, sjellja me njën e tjetërin, e njën vetën si kur të shpia, si kur une. Në fakt. A e pysi Ninën, a ma mirë këtu a atje? Këtë pytje që beset a kam bërë edhe ty. Një pytje shumë, me kontë është i kjo shumë i vogël, përja që jesim këtë pytje. Nino, vas të fejtë një besa? Një në Kosovo, në Kosovo dhe në Ninën në kështë. Oshë pështirë me... Sag, natürlich immer, Kosovo ist besser sowieso, weil es Urlaub da. Mhm. Aber natürlich ist hier in Deutschland, weil ich hier auch aufgewachsen bin, heimatgefühlmäßig zu Hause sein. Mhm. Aber mein zweites Zuhause ist auf jeden Fall Kosovo und das wird sich auch nicht ändern. Was hat in Kosovo, wenn ich weiß, schon mehr, so ist Pushime. Pushime ist normal, sie man drüsche. Ektu de Türat, Lindien, ektu, Polone, Wettmasse, ich komme spielen, ktu, ja, komm, wo spielen, das Gipat, Smive. E njën vetën të shpija këtu. E shpija e dytë është anë në Kosovë, po thëtë. Ka djetër. A Flina e ke provu, Nino? A, ishtë... O, Fli me ketchup. Fli me ketchup, ose pas të provu në herë. E mira. Zakonisht e ham Fli me koso se dja, ham me ketchup. I qësë flijat pitët tradicionim qështë që thashtë për fora. Nuk e kom bërru, e se kom hupë kur. Flinë e donë Nino shumë. Po puna si është me të vërtit e hanë flinë vetë me ketchup. E i kam su tjertë, fmine e motrës, dë vlaznive, krejt i hojnë flijat me ketchup prej Ninus. Nuk e dipë se. Derit në mësove një ide të resi ta hamë flinë dhe ne dhe provëm flinë me ketchup. Falte, falim derit. Ndërko, Nino, a kam suar pak fjallë shqip, apo din, a kupton, dhe me thënë kur folim ne? Nuk kupton, e kupton. Në bukur mirë, po me full atë shumë, was kanës të alë zë albanisht, vipin kanës të, was vë të sagën, kanës të pësim vës? Ich sage, momentan sagte, verstehen 90%, reden 40-50%, aber gebrochen ist am Lernen, sag ich, weil ich habe viele albanische Freunde und das... 90% po hatë e kuptoj gjumën kur të më qëtë dikush pëjtje, po me full 40%, ashtë me përqina, kësh mujtë me fangë shtetë. Se ko shëshpi shumë, shëshni e tina është komplet janë shqiptarë. Po dhe ko 20 vite, ta shekojnë të resën me mësu gjuhën, se i kumë lanë fëmin qëtësi, mas i kom punu shumë edhe punoj gjithë mund shumë, kom klienta vetëm Gjermën, shqiptarë dhe shqiptarë, po ma ndryshe ma rol, e kumë folë edhe flasë gjuhën gjermonishtë e prej me gjesit dhe rimbramje, që kanë dhe gjënë fëmija vetëm gjuhën gjermonishtë.
E çka mëson? Vetëm gjermanisht. Po gjithsesi tashmë është shumë e lehtë edhe me mësu gjuhën. Të kanë ty aty, po me qenë se ka dhe shoshin, pa dyshim që është shumë e lehtë me mësu. Gjithsesi është zgjedhja e ti, pa tjetër. Ashtu është, ashtu është. Ta pysim pak qarë fjallë shqip mund t'i thuash, për shumull, kujdiun, përveç atyre të shameve, sa jo është gjëja e parë që mësohet kur e mësoni gjutë huj? Qishi, a je mirë, dhe s'ka më nësë... Vas mas tu? Vas mas tu, ja s'ka. Qa bubon, alles më kësha ingrisë. A mujta u lodhe dhe unë këto më desh pa koti mësej, dhe më thë më su mërzin. Një pytje fix si shqiptarët, kur do kemi dasën për Ninën? O, ka dorës një pytje, këtë pytje ma qitë e muë. Une si kur mam i Tina nuk vendohë si kur martohet Ninën, vartohet kë? Kur të shohë se e ka gjithë një vojzë e cila e bën një nën të lumëtur. Kur e ka gjithë fatin e vetë, tani muna nështëta mlejojnë me caktu kur. Për ndryshës të rritë. Ti dhe ishë nga ato vjera të mira, apo? Ma mërmendja, kur të është reja mirë, bëhet dhe vjera e mirë. Din që shlojnë që kur të gjondi këndë mirë, bëhesh e mirë. Kur të gjondi keqë, bëhesh edhe ma e keqë. Thojnë që është të rritë. Mirë, ju të dy tashmë do vazhdoni me videot. Tuaja, ne do ju presim edhe këtu në që vëse vini këtë verë, me shumë kënaqësi në fakt. Do hajmë dhe flinë me ketchup që nga sugjeroi Nino, ju falenderojmë shumë. Pa tjetër. Ju falenderojmë shumë që ishit me ne. Shumë faleminderit, na sollët një energji tepër të mirë, dhe përveç që u kënaqëm na dy këtu bashkë me juve, janë kënaqën fakt edhe shikusit edhe shumë njerëz tjerë që janë duke na ndjekë, sidomos përmes Facebook-ut, sepse sot kemi pas shumë njerëz gjatë sa interviste që na kanë ndjekë shtu live. Kështu që ju falenderojmë shumë që ishit bashkë me ne, e na ju presim gjithsesi kur të vini këtu në Kosovë, ju pas edhe në studio. Edhe që atëherë kemi me e provu edhe flinë me ketchup që të në studio. Flinë e bëjmë ne. Miru papshim. Miru papshim. Falim deri qëmë. Ok, mirë, qëfar energjie, qëfar energjie, na e knaqën me në gjesin, definitivisht. Me thëndrejtën po, një gjithje.